Bëni një projekt edhe atyre që dëgjojnë në të gjitha qytetet ku janë, edhe në Tiranë, se në Tiranë nuk besoj se duhet njitur shumë. Bëni një projekt edhe aplikoni, flisni, prezantoheni, edhe ne fare mirë mund të mbështesim, s'kemi asnjë problem të mbështesim projekte të kësaj natyre. Ashtu si kundër, me shumë kënaqësi do mirëprisim edhe projekte të natyrës ligjore që të na vihen para syve dhe të na vihen në vëmendje. E njëjta gjë vlen edhe për teknologjinë, vlen edhe për të rinjtë në fushën e startupeve. Kemi trefishuar buxhetin këtë vit për 2026 për mbështetjen e punësimit, e formimit profesional, e startupeve, e vetëpunësimit, kështu që shikoj ato programet se mund të merrni edhe ndonjë mbështetje nga shteti. Edhe mund të bëni edhe programe të kombinuara, për shembull festivali i fluturimeve mund të shoqërohet në mbrëmje me një festival dritash, kështu që e njëjta gjë është qielli. Ngrë syt nga qielli ditën, bien njerëz. Ngrë syt nga qielli natën, ndizen qindra drita.